de agosto. Bëu i sjellshëm me veten tënde, vetë dashuria është hapi i parë drejt lumturisë, doktoresh Denisa Hoxha, psikiatri.al, Denisa. Dhe shtëpia botuese në Mosgaboj është... Gerë. Gerë. Po. Bukur shumë. Denisa, edhe pse të doja të rija shumë gjatë me ty për të folur për këtë libër, gjithsesi, janë të duruar të rëmbledhim me pak minuta bisedën tonë, e rësishme është që kjo emision përveç të tjerave, shërbem për të promovuar vlera, ide dhe shije. Po. Nesër për shumë ti do jesh në hotel Hilton, Garden Inn Hilton, po. Që është fikse përballë pallateve me shigjeta, kështu e njohin Shqipërisë, ti e di që adresat nuk janë. Po, adresa, po. Do jesh atje dhe në orën, më duket... 10. 10 të mëngjesit, ti ke ftuar një publik, po. Që pritet të jetë i maf, po. Ku ti sigurisht do mbash një... Do flasësh para tyre. Patjetër, patjetër. Po ndërkohë nuk e di se si është programuar koncepti. Do ketë dhe pyetje nga salla? Patjetër edhe pyetje nga salla. Dhe ti do jesh tek pulli, jesh vetëm ti apo ke edhe ndihmë? Kam ftuar është Sonila Meçi që do vi e ftuar. A ke ftuar shumë njerëz publik? Patjetër. A? Edhe një gazetare e njohur, Denada Hysa. A? Jam edhe unë. Që kështu është një event që do zgjasi për të paktën një orë, do jetë krejt interesant, do flasim... 60 minuta. 60 minuta, do flasim mbi vetbesimin, mbi kritikën, dhe mbi këtë titull kaq interesant, të cilën ti e përmende, pa komplekse. Po nuk ka të kesh komplekse. Vetbesimin tënd. Kemi se të kemi komplekse, se është një fjalë që përdoret gjerësisht tani kjo. Pa tjetër, sepse shumë e kritikojnë këtë libër, unë prandaj këtë titull të paktën. Unë prandaj e bëra dhe... Nga një psikiatre, kjo është titull i goditur, sepse duhet thënë që tani Denisa Hoxha mjek në fushën e psikiatrisë dhe psikoterapisë, pasioni i saj studimet në universitetin të cilat janë pasioni i saj pra. Po, patjetër. Studimet Denisa ke bënë universitetin Zonja Këshillit mirë në Tiranë. Po. Ku për herë të parë je magjepsur nga misteret e mendjes njerëzore. Po. Gjatë studimeve je bërë pjesë e një prej studimeve të para në Shqipëri, mbi depresionin postpartum për ata që nuk kuptojnë, është pas lindjes. Pas lindjes, po. Duke bashkëpunuar me Spitalin Universitar Tor Vergata në Rom, pas diplomimit përfundon licencimin në Universitetin Tor Vergata në Rom. Ky ishte një hap shumë i rëndësishëm Denisa Hoxha, i cili të hapi dyert për përvoja të reja profesionale në Itali, ku ka filluar dhe karriera jote apo jo? Patjetër. Më vonë, Denisa u transferove në Gjermani, ku vazhdon specializimin në fushën e psikiatrisë dhe psikoterapisë, duke e konsoliduar veten si ekspertën në këtë fushë. Fa kritika, shkëlqen me vetbesimin tënd, është libri i parë, Denisa, që ti ke nxjerr tashmë. Është tashmë në treg? Po, po. Tani po flasim ka dalë në treg. Ka filluar shitja online, patjetër nëpërmjet sitit. Dhe ti thua, pastaj do lë ty të flasësh, jeta është një udhim plot me sfida dhe marrje mësimesh nga përvoja tona, dhe ndër mësimet më të vështira është ai se si të mbijetojmë dhe të shkëlqejmë nën peshën e kritikës. Po. Shumë prej nesh, thua ti Denisa, mbase kemi kaluar vite të tëra duke u përpjekur të përshtatemi sipas pritshmërive të tjerëve. Pra, me pak tjera kemi jetuar për të tjerët. Për të tjerët, po. Pra, çdo thot bota. Çdo thot bota, kjo është fjalë thjeshta. Duke u munduar të riballojmë, thua ti Denisa, kritikat e vazhdueshme dhe jo pak herë, duke haruar ndalojmë një çast të pyesim veten, dhe për mua ky është thelbi i librit. Po. Si ndihem unë me veten time, çfarë dua unë të vërtet? Dhe tani këtu do të flasësh ty. Çfarë dua unë të vërtet, Denisa? Arjan, vetbesimi ulët, është lufta interiore që përjetojnë njerëzit tashmë. Kjo rini, por dhe fëmijët, sepse është diçka që duhet të, si ta themu, të mbillet nga prindrit, të nis nga prindrit këtë vetbesim. Dhe në qofë se prindrit, paktën prindrit modern, të rinj, nuk mësojnë se si të rrisin fëmijët e tyre dhe të kenë kujdes dhe mbi këtë vetbesim, fatë ke kësisht ndodhë që në moshë adulte, në moshë madhore, duhet të luftojnë të vetëm, sepse prindrit nuk ja kanë mësuar këtë koncept. Ti e di se sa e rëndësishme është. Duhet të kesh besim, pra, prindrit do të thotë fëmijës, duhet të kesh besim te vetë. Patjetër, duhet
Po, edhe ka teknika ku ti fëmijës duhet jam sosh të gjera. Këto janë teknikat të flasësh nesër, në orën 10 mëngjesit të... Patjetër, ky libër nuk është vetëm një vetë analizë, por dhe ty si prind të mëson, se si të cilësh me fëmijën tënd, sepse vetë besimi është çelësi i suksesit. Një ndonjë person pa vetë besim që të ketë sukses është shumë e vështirë, sepse ti shkon në një krizë mendore ku ti thua, hej, unë nuk jam mjaftueshëm, si mund të arrij unë atë. Do të thënë, vetë besimi ulët ty të heqë gjitha synimet, gjitha andrat, të bën një person të limituar, të kufizon, të kufizon andrat. Po patjetër. Është një krizë interiore, e kupton? Që do të thënë, për mendimin tim, ajo që unë përjetoj dhe shikoj në klinik të paktën, është që këta njerëz janë të vetëm në këtë luftë interiore dhe fatkeqësisht kjo plagë shpirtërore ka nisur që në fëmijëri dhe ne nuk e kuptojmë. Ti e di shumë mirë si jemi rritur në Shqipëri. Me fjali hajse të pëlqen shumë vetja aty. Kujdes të pëlqen shumë vetja aty. Po ç'është, është mëkat të pëlqej vetja? Qofse nuk më pëlqen vetja, si mund të pëlqej tjerët? Është koncept shumë i thjeshtë. Është koncept shumë i thjeshtë. Domethënë ne jemi rritur me fjali të tilla, të cilat na kanë lënë mbrapa dhe na është dashur një pikë të jetës si janë kufit e bullizmit në një farë mënyrë. Janë kufit e bullizmit. Fikse thesh, po kur nuk më kishte shkuar mendja, po janë kufit e bullizmit. Domethënë bullizohemi për çati të kohës. Unë nuk dua dhe të kritikoj sistemin arsimor shqiptar, por ky problem nuk është vetëm në familje. Është edhe në shkolla. Çfarë na mësojnë, sillu mirë me tjetrin, kujdes se si flet me tjetrin. Thuaj falënderit tjetrit. Thuaj falënderit tjetrin, por nuk i mësojmë kurrë këta fëmijë të jenë të sjellshëm me veten e tyre. Ose të respektojnë veten e tyre, ose të duan veten e tyre. A flitet kjo gjë në shkolla? A flitet kjo gjë në familje? Çfarë i themi ne fëmijëve? Kujdes, sillu mirë se filani mund mendoj këtë. Por nuk është kështu, nuk është kështu. Domethënë, e kupton që ky koncept duhet bjerë poshtë dhe ky është synimi i këtij libri, që ky koncept duhet bjerë poshtë sepse duhet fillojë nga vetja jonë, ndryshimi. Dhe ky vetë besim ndërtohet, nuk është një gjë e pamundur. Ti arrin në një farë moshe, në një pikë tjetër tënde ku thua, "Ej, unë tani ndoshta kam diçka që nuk shkon me veten time." Nuk ndihem i kënaqur për shembull. Ti arrin një farë suksesi, por prapë nuk je i kënaqur me veten tënde. Ke një mangësi. Si bëhet mos të ngatrosh vetbesimin e tepërt për të arritur një ëndër ose një objektiv me delirin? Ke pasur kur thon për shumë, ai është delirant. E kuptoj. Ose ajo është delirante. E kuptoj. Tani, deliri ose deluzioni madhështisë për kufizohet, janë persona të cilët kanë një bindje të pandryshueshme, që do të thotë çfarë do lloj prove ti çosh ti kundra asaj që besojnë, ata vazhdojnë e besojnë. Dhe këtu hyjmë në kuadrin e patologjisë këtu janë. Po, dhe zakonisht këta që janë kështu, zakonisht kapin Majën e një vëndi, o bëjnë prezident, o bëjnë kryeministra. Mirë, tani këtu po flasë pak për konceptin narcist. Po pra, edhe në ta, vetëbesimi duhet këtë fort e vetje, që ta rishat e lartë, apo jo, Denisa. Pa tjetër. Pra nga do njëra ta duhet marë si model që duhet ndjekur. Po shiko, këtu ka një gjë, vetëbesimi me empatinë e ullët është kombinimi më i keqë. Dhe... Ka nevoj për shpegim kjo empatia e ullët. Empatia e ullët është kur ti... je i ndjeshëm ndaj tjetrit. Do të thënë ti i ndjen emocionet e tjetrit. Sa i person që është jo empatik nuk i intereson se si ndihesh ti. Pra në jetë ti thua duhet të jesh i ndjeshëm apo jo? Duhet të jesh i ndjeshëm, sepse nëse ti ke një vetbesim shumë të lartë dhe nuk je i ndjeshëm kundrejt tjetrit, atëherë është egoizëm i dëmshëm. Ti nuk je për këtë. Natyrisht që jo. Po një sekond pra, mos do të empatia tepërt e ulë vetbesimin, pra ndikon që të ulet. Se njëri që ka vetëbesim dhe do të arri diku, pra që thotë po, unë do të arri këtë gjë. Po ti edhe i ndjeshëm, doktoresh, i bie që në moment saktuar vetëbesimi të dobësohet. Pra si mund të rrim dy bashkë? Ekziston gjithmonë një ekuilibër dhe ky ekuilibër duhet respektuar. Si ta gjesh ekuilibrin? Mes... Pra? Kjo është pyetja. Mesin e ardhmë. Si ta gjesh mesin e ardhmë, doktoresh? Patjetër, shiko Arjan, njerëzit duhet lexojnë, duhet kultivohen, duhet gjejnë dhe të njohin veten e tyre, duhet vetë analizojnë veten. Pra vjen nga një punë me trurin e tyre, duhet të lexojnë. Patjetër. Duhet të fillojnë të dinë gjëra, pra të mos jenë ignorant. Kjo është ideja, pra duhet të lexojnë. Po. Pra nuk është kaq e thjeshtë, pra. Përpjekja jote në fakt cila është? Ti po i thua, po na thua, që të keni vetbesim. Ju duhet bëni fillimisht të ditur, duhet të lexoni. Patjetër, një vetbesim të shëndetshëm, i cili të shërben ty, po i shërben edhe tjetrit dhe të tjerëve që të rrethojnë. E kupton? Ti ç'interesi jo Denisa që e bën këtë punë? Fund fundit ti ke jetën tënde apo jo? Pse duhet të harxosh kaq shumë energji
për të kryua vetbesim të njerëzit që ti nuk i njef? Arjan... Flas për te pjesës të ndeklinike, pjesës të profesionit. Shiko, unë jam e lidhur me dhimbjen e njerëzve, unë jam e lidhur me problemet që kam personat. Pra, e empatit të tepërt? Pa tjetër që jam e lidhur, Arjan, për ndryshe... Një psikiatr është, mund jetë empatike? Duhet, për ndryshe nuk kese si të kesh sukses. Duhet pa tjetër që t'i eshë empatik. Por, psikiatria është dhe një artë, mund të themi, dhe disi lindurë, jo kushtë të bënë psikiatri. Duhet t'i eshë empatik, duhet mund të paragjykosh asë njerë. Qofse një psikiatr paragjykon, nuk është psikiatr. Zdo paragjykosh asë gjithë? Në përputhje me jetën e tjetrit, por ndërkohë dhe ta trajtosh, që ta qësh në rrugën e durë. Ti thua, Denisa Hoxha, në rrugëtimin tim kam vretur se si kritika dhe vetë kritika, mund të heqi shkëlqimin nga jeta jonë, të në mbajmë peng të një cikli vetë dyshues dhe të kufizojmë potencialin tonë të vërtet. Kjo është një nga arsyet kërësore, se shkrova këtë liber. Për të ndihmuar të njëni dhe të menaxhoni këto sfida për të rritur vetbesimin tuaj dhe për të ndërtuar një jetë më të lumtur dhe më të plotësuar. Një nga metaforat që unë ka përdorur, shkruan të Denisa, në këtë libër, është ajo e pasqyrës. Po. Ma tërgon që këtë historinë e pasqyrës? Historie e pasqyrës është kjo. Është një ushtrim shumë interesant në këtë libër, ku ti përballesh me veten tënde. Okej? Ti shikon veten tënde përball një pasqyre. Në një moment të pëlqen vetja. Pasqyrë, jam e bukur, jam e bukur. Jo, s'është, jo, shiko. Nuk është ajo. Ke ditë të tuat ku ti e shikon veten në pasqyrë dhe të pëlqen vetja. Ke ditë që nuk të pëlqen vetja, por në fund të fundit është i njëjti person përballë asaj pasqyre. Tani si t'ia bëjmë që kur të dal përballë asaj pasqyre të pëlqej vetja? Të pëlqej gjithmonë. Kjo, po, të pëlqej gjithmonë, pse jo? Vetja jon duhet na pëlqej, se përndryshe ke të vështirë të dalësh nga ajo derë. Po mos është natyrshme që ka të ca momente që mund na sa pëlqej. Patjetër që ka, patjetër që ka momente të tilla. Po nga çfarë varet kjo? Por çështja është ose të na pëlqej më shumë se ç'duhet. Çështja është të ringrihesh në këmbë gjithmonë, Arjan. Kjo është loja e jetës. Të gjithë biem. Të gjithë biem. Të gjithë biem. Të gjithë biem dhe ne. Besoj se ti ke patur krizat e tua dhe unë kam patur krizat e mia. Çështja është të ringrihesh. Kjo është loja e jetës. Sepse ti mendon që ka shumë njerëz që kur bie nuk ringrihen më? Po, patjetër, ka shumë njerëz. Dhe mbeten në një mënyrë paraplegjik, po ja them paraplegjik këtë metaforë. Po, në mënyrë simbolike. Në mënyrë simbolike. Patjetër, janë persona që paralizohen, Arjan, paralizohen mendërisht. Dhe ti thua që kjo është e shmangshme? Patjetër që është e shmangshme. Shkurtim do kishte se kjo shoqëri që ti na propozon është shoqëri që nuk mund të ekzistojë. Humanat në vetvete janë të dobët, Denisa, ti e di shumë mirë. Nuk mund të shpëtojmë të gjithë, por mund të instruojmë të gjithë. Mund të? Instruojmë, mund t'i mësojmë të gjithë. A, ti thua, po, mund t'i mësojmë. Ti kultivojmë, ti japim dije. Do të thënë, nuk i shpëtojmë do të gjithë, Arjan. Kjo është dhe pa mundur. Por të paktën, ti japim mundësin që ata të punojnë me veten. Dhe pikërisht në këtë libër, kjo nuk është një libër që ti e hape lexone dhe hajtë. Kjo ka të paktën 10 ushtrime, ku ti fillon e vetë analizon veten tënde. Është shumë e vështirë të vetë analizosh veten. Domethënë, nëse mund të them, Arjan, kush je ti? Mund të fillosh të shkruash pesë fjali, po thua, po prit, nuk di më se çfarë të shkruaj. Ndërsa ky libër bën këtë gjë. Të ndihmon ty përgjatë këtyre 10 ushtrimeve që të krijosh një përfundim mbi veten tënde se ky është sensi fundja. Domethënë, pra gjithë pra thelbi është raporti me veten. Raporti me veten. Raporti me veten. Sepse të gjithë qenjet njerëzore ka një fuqi brënda tyre. Cila është? Vetëbesimi. E kanë embrionin, po disa e zhvillojnë, disa tjerë të ju mbetën. Të qitë e kanë atë fuqi, është diçka interior, është dëshirë e njerëzore. Është e lindur, thua ti. Pa tjetër. Çështja është, kush e nxjerr në pa? Edhe me çfarë teknike do të nxjerrësh ti në pa? Si do mposhtë ti atë kritik? Dhe nuk është çështja vetëm kritika e të tjerëve. Ka persona që vetë kritikojnë vetën në mënyrë abuzive, deri në vetë sabotim, e kupton? Kanë mazokist? Nuk ka lidhje. Deri atje jo. Këto terma, jo. Jo, deri atje jo. Deri atje jo. Sado është kur kritikojnë, pra sado, flasim sa pra sadist është kur, se unë i them frëngjisht pak, më fal. Sadist është kur ti e ke me tjetrin. Po. Mazokist është kur rreth me kamshik veten. Në kuptimin figurativ fjalës. E kuptoj. Në jetë ja vlen ti jesh narcis apo jo? A është mirë të jesh narcis apo të mos jesh fare? E pak duhet të jesh. Duhet të jesh pak narcis. Patjetër, tani mos të jemi këtu. Mos të mikto se do të shpjegojmë ç'është narcizi. Po, por ky personazh i famshëm i identitetit që e shifte vetëm ai shumë në atë të i pëlqente vetë ai shumë sa i kushtive në ujë edhe një edhe ashtu diç. Sa i bukur. Edhe ashtu diç shkreti, e kupton? Ti ke parë veten. Çdo gjë, domethënë, është mirë të jesh
pak nga të gjitha dhe pak narcist, plus një psikiatër italian para disa ditësh ishte bërë një video, tha, nuk është dashë gabuar ti jesh pak narcist, po flasim për atë sensin e shëndetshëm, a? Sepse fundja të pëlqej vetja është sukses. Është sukses. Ta themi tani, të jemi realist. Momentin që nuk na pëlqen vetja, nuk jetoj mirë, nuk jemi të lumtur, nuk krijojmë dot bazë dhe ëndra. E kupton? Ti nuk arrin më të ndërpriten ëndrat. Jam dakord me ty. Para se të falenderoj që më erdhën këtë studio, të kujtojmë edhe një herë se ku do jesh nesër në orën 10. Më thuaj, lutem, Denisa, si duket e Tirana? Po të pyesësh kryeministin e Shqipërisë. Shumë njerëz duke duan ka të tjerë që ja adhurojnë. Pyetja më duket normale për një psikiatër, megjithë kanë këtu të nga rast. Edi Rama. Tani po të flas ta shohësh si pacient, jo si nuk mund ta shikoj si pacient për sa kohë ai nuk më ka zgjedhur mua si mjeke. Je, unë them si pacient në kuptimin simbolik. Të bëj një vlerësim mendor. Të lutem, pse ma bëre këtë pyetje tani? Gjithsesi ai është një person që ka një karizëm dhe një vetbesim të papar, duhet ta themi. Aq të papar sa që gati gjithë tjerët i shikon shumë nën vete. Ka një është super, pra ndjet ka një superioriteti? Shiko, po jo vetëm Edi Rama, çdo politikan është. Berisha? Është pak narcis. Berisha që tani është në arrest shtëpie shkreti s'del dot. Ti pas nuk ndjek fare të personazhe, sepse ti je në Gjermani dhe ndoshta ti do të. Jo, patjetër. Berisha. Të gjithë ta njerëz, Berisha, Rama, Meta ndikun ndoshta tani. Nuk mund të bëj një krahasim mes Berishës dhe Ramës janë. Jo, kam një pyetje, jo ti krahasosh. Çfarë të gjejë të përbashkët tek ata? Po pra, këta njerëz, a janë pak patologjik për të arritur atë lart, do të jesh pak patologjik apo jo? Patjetër që po. Ë? Duhet. Pra patologjia na mban në një mënyrë. Është e vërtetë. Duhet të jesh pak jo normal. Dhe ajo që thënë në fillim, janë të gjithë, jemi të gjithë lajthitur, duhet të jemi realistë. Duhet të jesh pak jo normal, apo jo? Po, duhet të jesh pak jo normal. Sepse njerëzit normal kush janë, si pas teje, doktoresh? Po, prapa ta të lajthiturit janë njerëzit normal. Pra, është vështirë të bëhet ndarja? Nuk bëhet ndarja. Pra, është një kaos total, doktoresh? Është kaos, por është një kaos i lezetshëm, se jeta është shumë serioze për ta marrë aq seriozisht. Duhet pak kaosi. Do të thoshe që jeta është shumë qesharake për ta marrë seriozisht? Jo. Është jeta shumë serioze për ta marrë seriozisht. Duhet jemi pak më të butë. A, ti do thuash jeta është shumë dramë për ta marrë seriozisht. Dramë për ta marrë seriozisht. Nëse marrim këtë dramë seriozisht atëherë. Pra duhet të themi life is comedy. Pak a shumë, po. Do ta marrim pak vetë si komedi. Po. Ky është sensi. Ta marrim më lehtë. U kënaqja shumë që të kisha këtu sonte. Faleminderit. Dhe për ta mbyllur zonja zotërinë, do të lexoj një moment të fundit të një përmbledhje sigurisht e kjo që lexova sepse ju keni librin. Ne kemi një pasazh nga rrjetet sociale të. E kemi? Po. Plasere, ja të shikoni Denis në rrjetet sociale. Denisa ka pa fund rrjetet sociale, më thonë shkuani Denisa Hoxha, psikiatri.al dhe gjeni Denisën atje, po ne zgjodhëm një pasazh që na u duk interesant. Ja shikoni. Jeni përfundimisht të papar mbi 50 veta në 12 orë kanë porositur librin online, shkëlqem vetbesimin tënd dhe një fakt kritika aty lart që ti jete qartë. Atëherë ka ardhur koha njerëz që ta shikojmë veten tonë në një projeksion tjetër. Stop me këto, ti nuk di, ti nuk vlen, ti nuk je aft, ti nuk di të rrisësh fëmijët e tu, ti vetëm të punosh, nuk di të bësh asgjë tjetër, ti je nosh, ti je dobët, etj. Stop njerëz, duhet të fillojmë të seleksionojmë kritikën dhe të kuptojmë kritikën që na ndërton dhe kritikën që ka tendenca negative dhe mundohet që të na ulja të vetbesimin aty ku s'mban më. Stop, ka ardhur koha që ne të shkojmë në një nivel tjetër mendor, distancë, me atë që meriton distancë. Që kështu, për ju që jeni në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Shqipja ka dalë online në përmjet sitit direkt, keni linku në bio, ose mund të shkruani mesazh në çfarëdo lloj rrjeti social, do ju niset linku. Kurse për ju që jeni jashtetit, do dali në Amazon shumë shpejt, thjesht çështje burokracie, çështje ditësh dhe do vi në të gjithë botën. Atëherë ju prezantoj me logon më të bukur në botë. Askush nuk mund ta vëri në dyshim këtë gjë. Dhe ju përshëndes. Faleminderit. Bashk më të fort, njerëz lexoni, instruoni, kultivohuni, sepse vetëm leximi, studimi, dija të ndryshon si njeri, nuk ka zgjidhje tjetër kjo gjë. Ju përshëndes.
Ja pra. Pra përfundimisht, mbaje pak muzikën në red. Përfundimisht, thot Denisa, nuk është thjesht një udhëzim ky libër, por është dhe një udhëzues për një jetë të re. Pas çdo faqe, ju do zbuloni më shumë rreth vetes tuaj dhe do të krijoni një vetbesim të ri që do të ndriçojë në çdo aspekt të jetës tuaj. Dhe Denisa ja mbyll kështu, ju jeni një yll që pret të shkëlqej. Bravo Denisa Hoxha. Faleminderit. Nesër orën 10 te Garden Inn Hilton, të gjithë me Denisa Hoxhën. Rosh, faleminderit shumë.